Hishni dorë sa nuk është vonë. Sezoni i ri duhet të na gjejë me president të ri dhe me ekip pretendent për titull kampion. Është kjo kërkesa e ripërsëritur e tifozërisë shkodrane drejtuar Bashkisë Shkodër. Edhe në ndeshjen e fundit të sezonit, atë ndaj Bylisit, ultrasit kërkuan që klubi të privatizohet si e vetmja mënyrë për të shpëtuar vllaznin. Me fillimin e pjesës së dytë, ata shpalosën një banderol kuptim plot: "Hajnat s'kan fund, titull s'ka kund." Një mesazh mjaft i qartë drejtuar bashkisë që është edhe presidente. Nisur edhe nga situata as pak e mirë ditëve të fundit, ku klubi është hedhur dy herë në gjyq, fillimisht nga kompania Gea Sport e tashmë nga pronarët e banesave ku janë akomoduar lojtarët. Në rreth 5 vite që drejtohet nga bashkia, ku Blut rrezikojnë rënje nga kategoria. 15 vite më parë, Vllaznia festoi titullin kampion, por sot, 15 vite më pas, ku Blut festuan qëndrimin në kategori. Në ritmin e festës, bashkia duket se do të vijojë sërish dhe dal nga dal do të humbasë edhe ato pak individ që i kanë mbetur. I pari që kërcënon me largim është trajneri Cungu, pas ti mund të jenë lojtarët, por Vllaznia i mbetet sërish Shkodrës. Bashkia justifikohet me faktin se nuk ka ligj, por çuditërisht Vllaznia është ndër të vetmet klube në vend që drejtohen nga bashkitë. Hajnat s'kan fund, titull s'ka kund. Për këtë banderol, tifozët kanë të drejtë, por nga stadiumi, ajo duhet vendosur para bashkisë. Vllaznia duhet të privatizohet.